Ja dhe varkat pedonale, se këtu duhet varka, nuk duhet në anëdedit. Një shkrim këtu për parkun natyror të liçenit Shkodrës, thotë çfarë do të thotë bioarkitektur. Genetika udhëzon që femra dhe mashkulli të bashkëpunojnë për të ndërtuar folen. Njëherë një kohë kështu ka qenë base, po sot është shikuar ndryshe. Merr parat borxh nga banka, ja paguan për 20 vjet. Dhe femra dhe mashkulli dalën për udhëtime ku duan edhe se vrasin mendje për folen e tyre. Ja edhe një lloj statuje këtu, e kanë bërë në Shirok, që tregon llojin e kulturës së ndryshme këtu, statutore. Përfundimisht ata atje po prisnin për varkën, sepse kanë kthyer në pikë turistike. Normalisht çdo vend që është i bukur në Shqipëri, kthehet në pikë turistike, ku të gjithë përpiqen të përfitojnë një pjesë, 1%, ca me varka, ca me biznese, ca me akullore në anë të rrugës, edhe ca e ca duke bërë video. Edhe këtu të kjo gjëja që duket si plazh, supozohet të jetë qendra, andaj vazhdon pedonalja. Dhe këtu është qendra e Shirokës, një vend që e kam ndërtuar për seriu. Siç kam dëgjuar, u kam ardhur përpara, kam ardhur para një 2 vjetësh. Për vend që ekziston edhe është ky vendi këtu. Nga këtej jeni apo jeni nga Shkodra punoni? Këtej. Si është jeta këtu? Ka njerëz në dimër për plazh? Kur fillon turizmi? Turizmi të shë, pra, vera, mpril, moji, dhe në vazhda. Derin shtator? Derin shtator, si të mojnë kufa, dhe të turi, vjecën. Ju që jeni këtej në vënd të bukur, shkonin për pushime në jug, apo vetëm këtu pushime? Vetëm këtu. Këtu ke li buj. Ani, për të ngrënë, si i bëhet? Për të ngrënë, ku është vëndi më i mirë? Leve të hamë një gjithë. Këtë i restorante gjithë. Gjithë kundë, ku të duam, ha? Të tërë të mirë? Ku të dush në restorante të shirëm si gjithë sukinë. Të tërë të mirë? Mos të kërkojmë një nga një dëmë. Pa për e ashtim, s'ke nevoj të gjithu asim në sukinë. Pa për e ashtim, të tërë të janë mirë. Faleminderit, punë të mbarë. Ajo që duket atje në cep, që i duket pa këndi, është Vila e Zogut. Mase vemi e vizitojmë pak më pas. Një nga gjërat që shikon dhe në Shkodër, po dhe në Shirok, është sa shumë e përdorim biçikletën. Një gjë tjetër që vëre njeriu direkt sa vjen në Shirok, është hijen e papar që ka, mbasë sot s'na doli dielli, s'na e bërin deri, po dhe po të dalë, ulesh këtu poshtë hijes dhe kënaqesh. Qofsh shqiptar, apo qofsh edhe i huaj. Si vede?